Quarterback selet, pa se shtë i kemi të dhëna, në formë tabelare, kemi mundësi që të gjitha këto të shfaqem edhe në formë grafike. Për të shfaqë dhëna të formë grafike, o shumë letë, thonë, e kemi një tabelë për shpenzime, ku kemi rrymën, ujin, pastrimin, internetin, i kemi disa muaj, mi afton që ta selektojmë rangun e qelulave, cilin dëshirojmë që ta shfaqim grafikisht, shkojmë tek kartela insert, dhe e kemi grupin në charts. Tani, ju duhet të dini se qëfar lloj të dhënave keni edhe në qëfar format të dëshironi që ti përshtatni, që ti paraqitni. Nëse klikoni tek Recommend the Charts, do t'ju rekomandon vet Excel-i se në qëfar formati do të shfaqen dhënat, apo nëse klikoni tek All Charts, keni mundësi që të zgjedhni lloje të ndryshme të grafikonave. Për shembull, kemi grafikona në kolona, kemi në via, kemi pie chart, bar, area, scatter, map, e kështu me radhë. Ne do të shkojmë, do të zgjedhim column, do të zgjedhim formatin 3D clustered column, dhe do të klikojmë OK. Dhe grafikoni ynë u paraqet. Kemi mundësi që të arrisim grafikonin, të vendosim se ku dëshirojmë që ta kemi, dhe pas e që kemi selektuar grafikonin, të ne vrejmë se kemi dy kartela treja. Kemi kartelën design dhe kartelën format, ku mund të manipuloj me grafikonin ton. Tash, pas e që kemi punu grafikonin ton, tani kemi mundësi që t'ja vendosim një titull, tek chart title, do të klikojmë dhe vendosim titullin shpenzimet. Nëse klikojmë përsëri. Tani, ndonjëherë ndodh që pasi që e keni punu grafikonin, dëshironi që ta largoni një kategori dhënave nga grafiku. Këtë e bëjmë shumë lehtë, duke klikuar tek Select Data, dhe nëse dëshirojmë që ta hekim kategorinë e pastrimit prej shpenzimeve, më afton që të klikojmë te pastrimi, të klikojmë OK, dhe vërejmë se pastrimi nuk do të paraqitet në grafikun tonë. Do të shkojmë përsëri tek Select Data, do të kthejmë pastrimin, do të klikojmë OK. Nëse dëshirojmë që të ndrojmë formën e grafikut, pra që mos të kemi të orientum prej rreshtave kolona apo të kundërtën, mund të klikojmë tek Switch Row Column. Vërejmë se tani kemi në legjend i kemi muajt, në legjend i kemi kategoritë, ndërsa tani i kemi muajt. Pra varësirë se si dëshirojmë që të paraqitni grafiku në ju keni mundësi. Pastaj, nëse keni punuar grafiku në ju, dëshironi që këtë grafik të qoni dikun tjetër, në një flet tjetër, mund të klikoni të Move Chart. Do të klikojmë Move Chart, a dëshironi që ta vendosim se objekt të ri në kuadrë të fletave ekzistuse, apo në flet të re, do të thojmë New Sheet, dhe emrin pjaqesim grafiku një. E fshim chart një, dhe do të klikojmë OK. Dhe shohim se grafiku zhvendoset në fletë të re. Tani, kemi mundësi që një grafikut edhe t'ja ndryshojmë stilin. Nëse klikojmë tek grupi Chart Styles, vërejmë që kemi stilet të ndryshme. OK, do t'a zgjedhim stilin nënt, dhe vërejmë se është ndryshu edhe stili. Nëse dëshirojmë që të kemi ngjyra tjera, shkojmë te colors dhe kemi modele të ndryshme për ngjyra. Kemi monochromatic, vetëm një ngjyrë me nuansa, apo colorful. Ne shkojmë dhe ta vendosim colorful 4-shin. Dhe kemi grafikun tonë. Pastaj nëse klikojmë te quick layout, kemi mundësi që ta ndryshojmë edhe modelin e grafikut. Personalisht më pëlqen layout passhi, për arsye se ka edhe tabela për funi, mirë po ka edhe donat në pjesën e ka edhe grafiku në pjesën e sipërme. Thonë është mjaft i përshtatshëm. Dhe nëse dëshirojmë që të shtojmë apo largojmë elemente nga grafiku, mund të shkojmë nga butoni Add Chart Element, ku i kemi Access, thonë boshtin horizontal, apo vertikal. Vrejmë se si në largohen. Titujt për boshte, nëse dëshrojmë që ta shtojmë, për shumë një ku e kemi Access Title,
do të klikojmë dhe do të shkruajmë vlera. Vrem ku para që të vlera. Kemi mundësi titullin që ta hekim, për shambull non, above, apo në mes të grafikut. Kemi mundësi që të shfaqim edhe informata për dhëna në grafik, do të shfaqim. Kemi mundësi që të largojmë tabelën apo ta kemi ku e kemi data table, në më thonë non nuk shfaqet, with legend keys, apo no legend keys. Pëlloj me legend keys. Dhe paka shumë këto janë opsione që i kemi për grafik. Duhet të kemi parasysh varësisht për llojit të grafiku që i kemi zgjedhë, kemi edhe modele të tjera. Dhe nëse kemi punuar grafikon dhe dëshirojmë që këtë grafikon të ndryshojmë për shembull në ndonjë formë tjetër, atëherë do të klikojmë tek Change Chart Type dhe do të shkojmë të ta marrim për shembull grafikun me bar. E zgjedhim 3D Clustered Bar, klikojmë OK. Dhe e vrejmë se tani kemi një grafik tjetër. Nëse e kemi punuar një grafik dhe dëshirojmë që këtë të ruajmë si shablon, pra që ta kemi të gatshëm për herën tjera, do klikojmë Save as Template, do të ruajmë me emrin BSS, dhe do klikojmë Save. Do të kthehemi tek grafiku jonë, dhe herën e ardhshme, nëse dëshirojmë që ta kemi një grafik të ngjajshëm apo identik me formatet, sikurse grafikun BSS, atëherë e selektojmë rangun e tabelës, do të klikojmë tek Insert, do të klikojmë tek korniza për dialog të grupi Charts, dhe tani mjafton që të shkojmë tek All Charts, klikojmë tek Templates, do të shohim që i kemi edhe shablona tjerë që i kemi përshtatë më herët. Do ta zgjedhim modelin BSS. Klikojmë OK dhe grafiku do të krijohet duke u bazuar në modelin ton. Okay. Si lloj tjetër të grafikut që kemi mjaft interesant, është grafiku i quajturi Map Chart. Klikojmë tek Map Chart. Unë këtu më herët i kam vendosur shtetet, kam vendosur shqitjet, do thoni kemi disa vlera. Nëse dëshirojmë që ta krijojmë një grafik me hartë, atëherë i selektojmë të dhënat apo selektojmë tabelën tonë. Shkojmë tek Insert dhe ja ku e kemi opsionin Maps. Do të klikojmë Map Chart. Dhe ja ku u kriju edhe grafiku i jonë. Do të arrisim pak këtë grafik, që të shihet më mirë. Dhe vërejmë se në shtetet ku kemi vlera, do me thonë është dhe ngjyra më e theksuar. Për shambull, do të shkojmë sa për demonstrim, do me thonë te Kina, të vendosim vlerën 5000. Dhe vërejmë se tani ku është vlera më e madhe, kemi edhe ngjyrën tjetër. Ta kthejmë në 66. E shohim se kemi tani edhe vlerat tjera. E kemi edhe Kosovën. Këtu do ta vendosim vlerën 5000. Dhe po vreni sa për shkak se harta është e vogël, e kemi domethënë shihet në hartë, por nuk shihet mjaft mirë. Thon pak a shumë këto janë ato modele si mund të bëni harta të ndryshme. Do të provojmë të njëjtën tash, do të provojmë që ta marrim edhe një grafikon tjetër. Do ta marrim një grafik, një 3D map. Do të themi Open 3D Maps. Presim pak derisa të hapet. Dhe ja ku e kemi. Më thonë kemi hartën, ku tani mund të vendosim fushat apo e kemi edhe një, nëse e rrisim pak, një ku jemi tek Kosova, ku e kemi vlerën 5000. Provëm të marim shqitjen. Dhe, vrejmë se këtu në ka dërguar të një pamje tjetër, do të kthehemi prap, do të ndryshojmë vlerën te Kosova, ta bëjmë 25.000.
problemi. U tomu to keni edhe zona ma interaktive. Nëse klikojmë tek Play Tour, do të thonë që tha lëvizje çfarë kemi bërë, ne do të shohim në kuadër të këtij modeli. Okay, do të kthehemi këtu. Dhe si grafik tjetër që e kemi grafikun i ri, i cili është në kuadër të ofisit 365 dhe po ofisit 2019, e kemi funnel chart. Këtu është një grafik interesant. Këtu kemi një tabelë, kemi vendin, aplikacionet, më thonë sa aplikacioni kemi pranuar, sa kanë qenë të kompletuara, sa pjesëmarrës kanë qenë në testin me shkrim, sa kanë qenë pjesëmarrës në intervista dhe sa e kemi rrethën në kusht. Nëse dëshirojmë që këtë ta kemi në të paraqitur në mënyrë grafike, do ta selektojmë, do klikojmë tek charts, shkojmë tek all charts dhe zgjedhim funnel chart. Klikojmë OK. Dhe e ku e kemi një grafik që është interesant. Don pak a shumë këto janë opsionet të cilat ne kemi mundësi që të përdorim kur punojmë me grafikone. Mirë po, kemi edhe një opsion tjetër që është Sparkline. Do të thonë, nuk është grafik, mirë po është i ngjashëm me grafikun ku paraqitet edhe trendi. Për të paraqitur trendin, të përdorim opsionin Sparkline. Do shkojmë tek Insert dhe kemi grupin Sparklines, ku kemi Line, Column, Win, Loss. Ne do ta marrim opsionin Line. Na pyet se cilat dhëna dëshirojmë që të paraqesim. Dëshirojmë që të paraqesim për shembull rangun prej celulës B2 deri te E2. Klikojmë OK. E tërhekim të poshtë dhe e kemi trendin se si po na shkon. Nëse dëshirojmë që ta ndryshojmë trendin në kolona, mjafton që të klikojmë Column. Win loss, do ta lojmë për shembull column dhe varësisht se si ndryshojmë vlerat, do të na ndryshojnë edhe të dhënat në grafikun ton.